Presidenti francez Emmanuel Macron u tregua i ashpër me Kosovën dhe Sërbin në rrasë se vazhdojnë të silen me pa përgjejshmëri në zbatimin e marveshjeve të arritura me ndërmjetësimin e bashkimit e Europian. A i ka thënë se si Franca ashtu dhe Gjermania do të rishikojnë zotime që kanë bërë për qështje ekonomike dhe politikën e vizave për Kosovën dhe Sërbin dhe theksoj se duhet jemi të jetë të kujdes shumë në këtë drejtim, po sa qërisht kur stabiliteti Balkanit përndimor vjet në rezik. Një kraj mendimit politik në Kosovë kritikon kryeministrin e Albin Kurti për të cilin thonë se me veprimet e ti ka rritur që ta fusë Kosovën në nën sankcione. Ata gjithashtu kritikojnë sielin e kurtit në raport me shtetet e bashkuarë dhe bashkimin e Europian, që si pas tyre ka qenë e papërgjeshme dhe ka kryuar efekte shumë negative dhe afadgjata me pasoja të rënda. Si pas tyre, presidenti Macron ka të drejt në shgënjimin e ti, sepse në Kosovë janë kryuar tensione që parachesin rezik të madhë për pacjen dhe stabilitetin. Ata gjithashtu theksojnë se çështja e liberalizimit të vizave do përdoret për ta detyruar Kosovën të gjejë zgjidhje kompromisi me Serbinë që do të jetë e pranuar nga të dyja palët. Gjithashtu analistë të ndryshëm në Prishtinë janë shprehur se me kërcënimin e Macron për vizat, del të jetë qartë se Franca është më përkëdhelëse ndaj Serbisë, duke mos vendosur kurfar masa ndëshkuese karshi saj. Sipas tyre, kur është fjala për sjelljet provokuese, armiqësore dhe luftnjësitse kërcënuese të Serbisë, reagimi i Francës tradicionalisht ka ardhur me vonesë ose hiç fare. Kërëtari Komisionit e Kuvenit të Serbis për Kosovën Milovan Drecun, vlerësoj se vëmendja bëhez dhe shëbasa aktualisht është e shte përqëndruar në organizimin e një takimi të nivellit të lartë në Bruxelles, gjegjë si basti është e gabuar sepse duhet të përqëndruat për deskalimin e situatës në verit Kosovës. Duke komentuar vizitën e të dërguarit special të bëhez për dialogun dërmjet Beograd dhe Prishtinës, Miroslav Lajçak, Drecun thasë se nuk e shese cili mund të jetë rezultati i takimit të nivellit të lartë, dhe shtoj se vëmendja duhet të përqëndrojt në eliminimin arsyeve që qua në këtëllot situate. Presionin dhe Albin Kurtit po dopsojt edhe pse a i poluan me dhe duke kryuar iluzione. Nuk ka indikacione se policia nga veriu do të të rishet, vetëm se intensiteti terrorit në dajserve me sa duke të shturur. Arestimet e në po bëhen, ende nuk janë bërë edhe asaba dhe parë për formimin asacionit dhe dirisa kjo të zhidhet me ndoj se është e kote organizohen takima bosamit dhe tha drecun. A që synimi është të regohet si di po bëhet, dhe ti lutën Zotit që në atë takim të bjen dakord për diçka, edhe pse nuk ka zgjidhje reale. Drejtun theksoi se nuk mund të gjejë ndonjë arsye racionale për të besuar se Kurti është i gatshëm të arrijë marrëveshje politike dhe të rikthejë situatën para kësaj krize në veri, pra para se serbët të largoheshin nga institucionet. Nëse Prishtina dhe Beogradi nuk sidhen me përgjysi dhe nëse nuk angazhojë në zbatimin e propozimit Franko-Gjerman, bashkimi evropian mund të shyrtoj masat në lidhje me politikën e vizave dhe qështjeve të tjera ekonomike. Kjo është një parlejmërim i rri që i erdhin nga presidenti Manuel Macron. Igor Novakovic thotë se kjo parlejmërim është drejtuar kërësisht Prishtine, sepse i është premtuar liberalizimi regjimit të vizave nga një janari vitit të ardhëshëm. Po pse Macron foli tani? Si pas analistëve deklarata Macron dhe një një ko, ku vazhdojnë mardhente të, të razuara me zbeogradit dhe prishtines dhe ku kjus batimi marveshi se orit ka munguar për një ko të gjatë, ata theksojnë se kjo është do më thënë sepse Franca është sponsorizu si ati plani, së bashku me Gjermanin. është në interesin e tia vetëm nga pikpamje BES, por edhe nga pikpamje e Francës, pra mundësia që Franca të të rëgoj fuqinë sajnë në nivelin e politikës e jashtme për të ardhur në zbatim. Marveshja e orit si mënyrë për të stabilizuar situatën e rajon dhe për të normalizuar mardhenjet shprejnë analistët.